kam dëgju paka shumë për këtë presion si thuani ju, po unë personalisht nuk kam lexuar, po nuk jam marrë me mediat apo me thashë thëmë që bëjnë, kështu që jam si unë ashtu edhe gjithë ekipi jemi të fokusuar vetëm për lojën e futbolit, kështu që do mundohem të japim maksimumin aty. Po normalisht, për ne është shumë e vlefshme kjo ndeshje, sidomos fitoria do të jetë një gjë shumë e madhe për ne, kështu që do bëjmë më të mirën sikurse kemi bërë deri më tani dhe do mundohemi që të bëjmë gjithçka që është e mundur për ta fituar këtë ndeshje.